Kuin youtubera, kuin gamera, mirë se vetë në Gamecast TV, unë jam Metsi, jam qëtu me Orbrin. Normal, ushtari i vërtet, pilot i mirë. Jena të lojtë, nuk muj pa e nxiru qëtë video, Foresti. Orbr, po të shonë, ku dush, nisu, veç merë pik. Merë pik, së ma shumë. Abunin. Po, dhe që. Merë pika, dëjnë, me njerë si të morim dëjnë, shkojmë të cëj. I derisë e morim ta këtu, po shkojnë me bo diqka, ishala dhez. Ishala na dhez që a që du me bo une. Parë më do në loqë, hupa energjie. Jo, më rëhin në tele. Mas pari pe gjumë një bombe këtu. Qyri ma o dikush. Dynamite ist bereit! Alle Ladung daran! Tash mund dhe me prit që të dikon. Mirë se vjen, ne se vjen. Hajde! Hajde se na tu i prit! Hajde, hajde dikur se... Hajde, hajde, hajde! Dë! Bravo! Hajde edhe treti s'na ka po. E kem qaq aty. A ka mo kësi pluma qëtu. Që sa gjunjë. Mushu, mushu, zemër. Mushu. Mushu, zemër, mushu se na vynë dinamita. Edhe një mere. Qa ashtu. A kena marrë bombe. Për të qyrim nëse ma vrojnë qëto. O! A e prejve t'i kanat që ka o ka botë t'y. Ha, që një pësho që t'jen shkoj. Ta ho shpinën, amnezia. Bravo, e posh, bravo, bravo. O, ka gjumë dikush. Në erdhe, na? We have lost objective Edward. O, një. Thik shkaj! Kuku! Ale të shmë morë. Eja, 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 eja! We have taken objective Charlie. Ta shnuk dhja e në mranda, a ku jën? Mranda, e në mranda, se më të djekë. A i tu djeg, a? Mrandaj është tu djeg. Ma! Ma, ej! Që një ku i ki nelt, si t'hesht që janë ato tubat që i kanë qitë zolit. Jo, bre, i pres që tu. Iii! Bas! Kum bas? Me, dy vetë. Në tunel, të ej. Këtu poshtë mundën me konë. Këto e heka që më ka hek. A, bravo. Ta është dej. Bravo. Ta është po shkoj me rëndë, hetë. A i njerë e mu, veç mundit njerë me më vra. Nëse rinë aty, shumë jëmë kry fort, vija marë shpirtin. Qa ashtu, opa. Njonin e ki bashkë të flamur e ki shtrejo. Të dej. I shalo nuk më kam po se... Ko që kishë jëmë shef. Qa kanë din të këto bombardime brejnë njonin. A më shiet flamuri i Kosovës aty në kraha jo? Po, po, shiet dyherë që tu. Majta se djata, bravo. Po, normal. Ushtari Kosovës. E të vazhdojmë. E s'ti uhim mranda, të bëja, të aja.
vet ke ti këtu, a ke vet 400 vet i kom vrojt tash. We have taken objective butter. Çta kanë më vrojt para me e qësht? A të vrojt? Ja. Mir, haha. Ku, ik, snipe. Bim bossit, ha? Aha. Ma kallën ato mdohër. Kur gjo, heç pëjim që asaj rrugicës, se. E që tona. Ku e shku? Pëjim, ore. A, që, që tojnë, që tojnë, që. Hajt, hajt, po të presë që tu të kthesa. Dikush ko me orë këtu. Spesho kur ka njëra. Na ka gjutë të si. Uuu, sa e kom hek lërgë e, njo pështoj e këto, e hek a lërgë. We have lost objective Dove. A, pre. Të dasht njerit mi ju afru, mi ju hi në shpin. Ka kanë ditë kjo me flak. Ku pasë më duke. Ku pashkojmë? Aha. Amnezia. Ta ha zemrën. Uuuu. Po më shef në asë, ku njaj e kom energjin e? Njaj e kom energjin, shkova. Shkova, shkova. Asë ka shonë sa me pështu qëtu. Deli mashtroj. Qëra e orë bërë? A, hade, hade. Që që tu ku i ki të shkraj, more? Rri që tu, rri që tu. Heka. Prit, prit. Jo, bre, alo si heka, alo që. Njo, njo e kom hek. Unë busha. Rri që tu 2 sekunda që. Ka është? Po është e kja, përshë? Njo e heka. Bravo, që to. Hajde. Si, kej. Jo, bre. A, më heke nja. E të përshkojmë njëti në ritëm, njëti në ritëm, veç këtona i shkon ma mirë me shku. Hadi. Ta kaloj këtë rrugë që të që e. E ditë e mirë. Hadi përshkojmë t'ju shkojmë nëse i nëzojmë. Në basë kështu. Bravo. E qava. A t'ju shkojmë këtu të C-ja, po shkojmë të A-ja atje për në basit. Ma mirë për në basit të A-ja. Prit. Që ka A-ja atje mëre? O, ma mire ki mu këtu ju ej. Ushtrajeva që tu tash? Ma! Bënu respawn që tu të unë. O, ju mbo respawnë. Hajde ta zemrën ta ha. Ta shte bëj. Gjina aftu të aja. Këtu mundet me na prit dikush. E oka. Shala nuk ka po kush. Ja.
Ама мютен че то? Маш дуке не е. Први фоќе здравот. Ен то е мор бъйн. О, една то е мор бъйн. Опа! Ен зона ме бомбен дор то бат. И, где он бас, эй? Атака на? Я. Ну, подикай он. Чатуйке. Аманзона чато. И эй, как тут, фу. Че, ремора, койки пост, шрам? Умре. Чати че е платят Штраймор бур? Нисте пес, маля енерзински. Ес ти шкоим те оја. Косова на люфт. Мос му дързони. Ердам. Ердам ме шлиру. О! We have taken objective Charlie. Medic, medic. Chatio, chatio, bat. Chatio, mio. Cuckoo. We have taken objective apples. Open a venture too. We have lost objective Edward. E mytën, e mytën. Smaljan, Smaljana s'me repretirovat, um shefa. Ka t'i kushi tu. Ka e në vlan njerëzit. A lype a thek a ka t'i kushi tu? Për për t'ju shkojrë të mrasë shpejt e shpejt. Na erdhen bat, se shumë ju nërë. We have lost objective Charlie. We have taken objective Butter. Ti shkojmë rreth mbrapsht, këtu shpejt. Aha. Mos te jo. A e mos meti ja? Po, po. Ka jon mor vla që ta? Që që aty në rovion, në rovion. Ika e. Më heken basë ki. Për një me a, ika une. Tash. Mirë, mirë. Ik, më mirë ki. Nese më palojnë edhe këto. Më palojnë. Hajde, tash. Më, bre. A jo në të e morë? Qo bo? Si që ko me ke? A roba me po që të vritë. A o diku që tona? Po, po, dy vetë jenë. Hajde! A e t'u lut me shotgun, po. Jo më shtraj s'u bi pres. A e në t'u ardh. Arë për bëjt e qëto? Eka. Qyrkë. Ku, ku, edhe një aki atë. Në qështë t'u t'prit. Shuj se më shefa. Pjën di hopët. Pjën po t'vjen. We have taken a look at Charlie. Po t'u qyrë. Aaaaaa! Eku në qëtona e. Që që? Që e kom mërë burë.
A ne, tu me ndusë së ka e shekur kush. E shutë gani në kry. Në ka pak të kres. Ka jo një qëta që o bujnë luft. Ndikush ma në gjejt i pimbasit bat. Ua. Lost objective Charlie. Oh, dikush është topu. The beta in full. Tash na ju shkojmë kështu. Kështu ju shkojmë rreth rreth na. Nuk do na mu marr me ta fort na. Kena qef pim bossit me mbush pluma. Ta shishalla nuk më shek kush. Ik! Bravo. Qe erë një, të dera ose ty. Ha, hini po drum që të unë doket. E, mëre zemër, më konë që si diune që t'ma përmensh, më kishe myti. E, që t'u t'ash rizik? Mëte, preje qenin. Qa ashtu? Kuku, e, batë shumë jem t'u marë shpirët atë keqa. Ndo këtë se ndiva dikon t'u bërtit në basë. We have taken objective apples. Ku. Edhe i plume kom. Unë gjesë e vrava. Fanë një aronat e mi për tonë këtë masakër. Ma bë një halal. E, kuku. Gjuje more bomben, kalli qka e të nejt. Po boj lufte. Kalmi njerëz, mos mi lemi more fry mes të bëj që t'i shpejt. O, më dzonën bac, full jën të ardhej. Full jën të ardhej. A mu ishë mi u dalë që ashtu për pimbasit? Mirë ishë komuna. Po, vëllë. U, granate të të të. Kuku, bac! Kuku, bac! Rri që të kuku, bac! 3, 2, Kuku, bac! 4. Iii, qa kom bo që aty mër bac! Iii, qa kom bo aty! Mos bërtit se ta ha zemrën, e! I bërtit tjetër kujna! A, që tu të bëj. Kuku. Bas, orber. A, bre, jo. Kuku, shtreva. Kanë me mëzun. Rrë që tu 5 sekundë, ta është bërë. We have taken objective. E prema e myta. Bravo. Pasejo. We have taken objective Edward.
C'è pacchettova tu? Cu. Bas, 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 bas. Jo, jo, muss du kthe hitse granat. Dynamit ist bereit. We are losing. Bravo, em, što ove? No problem. Kan me orda ty opet? Let se mos përnavim pi os. Wow. Çfar loje. Qërqa tona? Jo jem bas, që ashtu kësir? Bra. Që ashtu ri? O ka kryet? O, o jën të ardh. Jën të ardh. Mbyti, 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 desh të thik me prej. Që atu i kite dera, që atu i kite? Bra. Aaaa, që të granati. Që e myte, e myte, e myte. O. Qa e po shirë të burë, 50 kill sa 4 më të herë më kanë vro. Shumë ti prej tona ve ki burë. Po do 64 vetë, ma shumë ti kom vro. Veq me pa... Kini po edhe vetë, Orbër, qa jo që kom bo që ty vro, se e zdia zvetë sa vetë i kom vro që ty. Youtubera, fajnë derit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në e kalu më shumë e thjeshtë, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me posa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe boni një share. Shijem.